Si çdo fundjavë tjetër, edhe këtë të diel pushues të ndryshëm kanë frekuentuar Bregdetin e Durrësit. Për momentin ky është ambienti më i përshtatshëm dhe më i qetë për të bërë një shëtitje, por ajo që i shqetëson qytetarët janë papastërtitë që gjenden në Bregdet dhe fakti që gjatë çelës së sezonit turistik e gjithë kjo vi bregdetare zaptohet nga shezlonët dhe privatët që shfrytëzojnë çdo hapësirë. Ua, fantastike, më ka më mirë, periudha më e mirë për të bërë xhiro Buzdeti, sidomos për ne që kemi mungesë jodi. E frekuentoni shpesh Bregdetin e Durrësit? Durrësit, kemi dëshirë, ta frekuentojmë si dikur, por tani është prishur, çdo gjë. Nga cili qytet vini? Ne lindur dhe rritur në Tiranë, po ka ndryshuar Durrësi komplet. Kështu që çfarë mendoni që i mungon Bregdetit të Durrësit? Pastërtia, çdo njeri duhet të jetë i përgjeshëm për veprimin që bën. Kur han diçka, mbaje në çantë derisa ta hedhësh. Ndërsa këtu kjo është smerd vesh. Bregdeti është ai i pastër, qetësi, gjithatë mirë i ka. Si ju duket Bregdeti i Durrësit? Ka ndryshuar nga viti në vit me qënë se ju jeni dhe vendalie? Asi gjë, njësoj është. Pse i frekuentoni plazhin e Durrësit? Pse bëni shëtitje këtu në Bregdet? Po ne, si pensionistë që jemi, do lëvizim nga lëvizja për atën tonë, ma shumë nga për shnetin tonë. Tjetë këshu edhe në verë është shumë mirë. Pse çfarë ndryshimi ka në verë? Në verë nga që janë shazlonet, nuk në lejojnë asë me këtu kalamajt asë gjë. Po, po të kesh lek edhe shëtit. Ne kemi 10 metre, aty mabë e kemi shpinë, po si ke kushtet. Vjen vera, një pisliku mathë e ke parasysh me ashive. Komplet e ato pa pastruar, asë gjë. Më vonë tha këthet privat kjo, e ke parasyshi. Ky është Bregdeti i qytetarëve të Durrësit dhe si pasoj, ata dhe pushues të ndryshëm që e vizitojnë atë gjatë sezonit të verës, duan të shfrytëzojnë me bukuritë natyrale që ai ka. Por nga viti në vit, qytetarëve durrësa kjo e drejti është privuar, pasi prioritet në qytetin ton bregdetar kanë aktivitetet private.